Gjykata themelore në Ferizaj, departamenti për krime të rënda, ka shpallur sot akt gjykim dënues ndaj të pandehurve me inicialet BG, VS dhe LH, shtetas të Republikës së Kosovës, të cilët sipas akt akuzës së prokurorisë themelore të Ferizajt akuzohen për 8 vepra penale të kryera në bashkryerje, grabitje nga neni 317 paragrafi 3 lidhur me paragrafi 1 dhe nenin 31 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. I pandehuri BG dhe për veprën penale mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve nga neni 366 paragrafi 1 i Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Ndërsa i pandehuri LH për shkak të veprës penale të kryer në vazhdim, blerje ose pranim apo fshehje sendeve të përfituara në kryerjen e veprës penale nga neni 333 paragrafi 3 lidhur me paragrafin 1 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Kryetari i trupit gjykues Sahit Krasniqi pas mbajtjes së shqyrtimit gjyqësor star pranimin të fajsis nga të pandehurit për veprat penale me cilat i ngarkon akuzat të pandehurin BG e gjykoi me dënim unik burgimi në kohë zgjatje prej 11 vjet e 6 muaj dhe dënim me gjob në shumë prej 2500 eurosh. Ndërkaq të pandehurit me inicialet VS ju shqiptua dënim unik burgimi në kohë zgjatje prej 11 vjet dhe dënim me gjob në shumë prej 2500 eurosh, kurse i pandehuri LH u gjykua me dënim burgimi në kohë zgjatje prej 1 viti, i cili dënim nuk do të ekzekutohet nëse i pandehuri në periudhën kohore prej 2 vitesh nga dita e plot fuqishmërisë së akt gjykimit nuk kryen ndonjë vepër tjetër penale. Të pandehurit nga koha e pacaktuar deri në mars të vitit 2020, në bashkryerje kanë kryer gjithsej 8 vepra penale të grabitjes në disa pompa të derivateve dhe në një autosalon. Të pandehurit në përdorimin e forcës dhe kanosjes serioze për ta sulmuar jetën apo trupin e personit tjetër, në bashkryerje kanë përvetësuar pasurinë e luajtshme të personit tjetër me qëllim që vetes të sjellin përfitim pasuror të kundërligjshëm. Ndërsa i pandehuri i tretë në vazhdimsi i ka bler sendet e përfituara dhe me kryerjen e veprës penale, edhe pse ka ditur se të njëjtat janë përfituar me kryerje të veprës penale. Kundër këtij akt gjykimi, palët kanë të drejtë ankese në afat prej 15 ditëve nga dita e pranimit të akt gjykimit në formë të shkruar. Ankesa i drejtohet gjykatës së apelit në Prishtinë përmes gjykatës themelore të Ferizajt.